Romani i autorit Zia Çela u vlerësua si më i miri mes dy edicioneve të ndarjes së shpërblimit të Rexhaj Suroj, një tekst që vlerësua si një arritje e shkëlqyer e prozës shqipe, një realizim i shkëlqyer dhe modern i autorit Zia Çela mbi shqiptarin e ditëve të sotme. Ky roman, përposa është një përbashkëpunim teatral që pasqyron legati artistike dhe gjuhësore, paraqet edhe kulmin e opusit të Pegat e trarë të Zia Çelës, se si i tjil, Gjulama do i rezistoj kohës dhe doblete si margaritari që mërë në arkën e pasurisë sonë shkutrore dhe kulturore. Manifestimi tradicional i 10 i merat i ndarjes së shpërblimit të Rexhaj Suroj u përmbush edhe me shpërblimin për tekstin më të mirë të gazetarisë shkruar. Saranda Ramaj, autore e shpërblyer, gazetare e përditshme s'koha, në shkrimin e vet kishte trajtuar fenomenin e korrupsionit dhe të krimit të organizuar në Kosovë. Libri i promovuar i regjisorit dhe publicistit Fatmir Lama, Rrëfimet për Kosovën, i shtrirë me një dimension kohor mjaft dramatik të historisë Kosovës gjatë luftës dhe pas luftës së dytë botërore e deri në rënjen e Rankovicit, sjell dëshmi të kohës për shqiptarët përmes rrëfimeve të 75 dëshmitarve. Sfida me të cilën u ballafaqua Fatmir Lama, i cili mori biletën marrë në realizimin të sërisë, që se si do të rrëfente historinë jo aq të largët të Kosovës, në përmjet kujtimeve të pjesëmarrësve të kohës dhe dokumenteve që duhet i vëmëruar në për arkiva shtetërore e komunale të Kosovës dhe Shqipërisë. Arsim Fehmiu, profesor dhe intelektual i shkjuar, pinjoll i familjes Fehmiu, që dha shumë për arsimimin dhe afrimimin e shqiptarëve, u nderua me çmimin për veprën jetësore, për kontributin shumë vjeçar në zhvillimin e sportit dhe të edukatës sportive në Kosovë.